Vlora kaloi një natë të vështirë. Rreshjet intensive të së shtunës shkaktuan përmbytjen e një pjesë të mirë të qytetit. Shumë rrugë dhe lagje u vendosën nën pushtetin e ujit që arriti në disa centimetra. Përpasoi lëvizja e këmbësorëve u bë gati e pamundur, ndërsa ajo e mjeteve ishte e vështirë. Në ujë u vun edhe bulevardi i ri Vlorë-Skel, lagja Pavarësia pranë Universitetit Ismail Qemali të Vlorës, si dhe porti detar. Akset të tjera lidhse ndërmjet bulevardit Vlorë-Skel dhe rrugës transbalkanike. Gjithashtu probleme me përmbytjen ka pasur edhe në periferit e qytetit si lagja Kume, Çole, lagja 24 Maj dhe 1 Maj. Punonjësit e ndërmarjes së shërbimeve dolën në teren për të hapur pusetat për largimin e ujit, ndërsa në zonat më problematike u kërkua edhe ndërhyrja me bote. Mëngjesin e së dielës uji ishte tërhequr, por moti keq vijon të karakterizoj Vlorën dhe disa qytete të vendit.